Shikues Star Plus, përshëndetje, ritakohemi në studion e hapur për të diskutuar disa nga temat më të rëndësishme, por gjithmonë lidhur me ndërgjegjësimin publik sa i takon mbrojtjes së biodiversitetit ton. Në fakt do realizojmë një tjetër intervistë, një tjetër studio të hapur në kuadër të projektit Ekonord, mbështetur nga Bashkimi Evropian dhe zbatuar nga ALCDF. Kështu sot në studio hapur unë do të jem me Migena Selçetaj, projekt menaxhere, po njëkohësisht me specialiste në administratës së zonave të Mbrojtura, Ange Martini. Përshëndetje. Faleminderit që jeni në studion ton. Përshëndetje, faleminderit juve. Migena, çka është ky projekt? Cili është më konkretisht objektivi i këtij projekti? Projekti në fjalë ndërgjegjësimi publik për zonat e mbrojtura të qarqeve të veriut ka filluar në gusht të 2016, tani është në përfundim në gusht të 2017, ka konsistuar në ndërgjegjësimin publik për sa i përket zonave të mbrojtura, rujtjes së biodiversitetit dhe mbrojtjes së tyre. Ka synuar, domethënë, nëpërmjet aktiviteteve të ndryshme, të rrisat informacionin, të rrisë ndërgjegjësimin e aktorëve të ndryshme të cilët veprojnë tek zonat e mbrojtura. Në aktivitetet tona ka qenë më parsor, mund të themi, ka qenë edhe botimi i gazetës Via, një gazetë e cila është publikuar për në çdo numër, çdo muaj, është bërë nga një numër i cila ka kapur, ka trajtuar çështje të ndryshme për sa i përket zonave të mbrojtura, jo vetëm të qarqeve të veriut, por gjithashtu dhe të gjithë Shqipërisë. Ajo është shpërndar në 450 numra, në shpërndar në institucione të ndryshme. Gjithashtu përveç kësaj janë realizuar edhe takime informuese me aktorë të ndryshëm, me institucione të ndryshme, me shkollat, me komunitetet, gjithmonë për të ardhur më afër komuniteteve që ishin pranë zonave të mbrojtura dhe për të rritur, domethënë, për të qenë më tepër koshient për sa i përket habitatit të tyre, rujtjes dhe mbrojtjes së tyre. Gjithashtu ka synuar që zonat e mbrojtura të jenë edhe një ka synuar që të rrisë, më thonë, të kuptojmë potencialet e zonave të mbrojtura dhe për zhvillimin e turizmit, ekoturizmit, ndërkohë që ne i mbrojmë ato në të njëjtën kohë dhe të përfitojmë banorët ekonomikisht për zhvillimin e tyre social dhe ekonomik të këtyre zonave. Pra të kuptojmë disi më shumë rëndësinë e këtyre zonave. Po, pa tjetër. Janë qënë zonat përse i përket liçenit të Shkodrës, pjesën e rezervatit, bunave, lipoj, e tjerë. Janë marrë, dhe më thënë, veprimtarim të ndryshme, duke realizuar në ditë të ndryshme, ditën e mjedisit, ditën e biodiversitetit, ditën e parqeve, dhe më thënë, janë shfrytzuar në mënyra nga më të ndryshme për të përquar mesajët dhe për të ndërmarë edhe aktivitete sa më sensibilizuese për të njëjtën kohë dhe vepruese. Është punuar me target grupe të ndryshme, qoftë me nxënësit e shkollave 8-vjeçare, 9-vjeçare, gjithashtu edhe me universitetet. Më konkretisht, çfarë aktivitetesh janë realizuar? Si që thash, këto takimet informuese janë realizuar aktivitete me nxënësit e shkollave, ku kanë qenë edhe kërkese shkollave, për shembull në zonën e lagjën Guerrile, zona e Livadeve, ka qenë edhe kërkese shkollës për të realizuar takime informuese, me tonë në lidhje ku bëte një me ekspertë të ndryshëm të mjedisit, u bëte një prezantim për sa i përket zonave të mbrojtura që cilët rrethojnë zonën e Shkodrës, por gjithashtu dhe qarqet e veriut, dhe pastaj në një takim i dytë ku ka qenë një punë më konkrete e vetë nxënësve, ku transmetonin mesazhe, bënin punime të ndryshme me dorë e tjerë, përsa i përket për të përquar mesaje, ju vetëm shkollës, për edhe komunitetit ku ato jetonin, përsa i përket mbrojtjes. Më thonë të jemi agent aktiv në rujtjen dhe në mbrojtjen e biodiversitetit, gjë që është i shumë lojshëm në ju vetëm në shkollë, për në gjitha zonat e veriut. Do rikthehemi subjekteve që janë përfshirë në këtë projekt, por me gjitha të edhe institucionet shtetërore kanë qënë disi bashkëpunëtor të këtyre projekteve, konkretisht administrata e zonave të mbrojtura s'kishte si të mungonte. Dhe në studio jemi me Ange Martini. Na trego diçka më shumë, çka bëri institucioni që ju përfaqësoni në këtë kuadër? Institucioni jonë është një institucion i ri, unë e them gjithmonë kena shumë pak kohë që na formu, po gjatë kësaj kohë realisht është bërë shumë. Gjose flasim edhe për pjesën e sensibilizimit me banorët e zonave të mbrojtura, ne kena tri zonat mbrojtura, konkretisht cepën cep qarku të Shkodrës, të fillu me parkun kombëtare, të maru me lumin buna dhe lipoj. Dhe me thonë, shihet një trend se banorët aty që është shumë rëndësishme janë sensibilizu. Projekte si Go Dyshi ose edhe projekte të tjere, shoqata të tjera midisore kanë bërë shumë këtë pjesë,
E shifet një trend realisht ashtë i knatëshëm deri deri tash, nuk ashtë kur me ftushëm, por... Kjo do thotë se ngritja këti institucioni rishta si e zgjoj edhe vëmondjen e më shumë shoqatave? Duke qënë se jemi një institucion i fokusuar tek zonat e mbrojtura, jo më një sektor se që ishte më përpara, jemi fokusuar në zonat e mbrojtura, dhe qka përfshinë me gjithë aktivitetet që kryen aty, normalisht që edhe rezultatet janë më të dukshme. Edhe ne kemi aktivitetet ndryshme dhe me banorët e zonave, dhe me të shkollave, nxënësit dhe shkollave që janë në ato zona. Pra, ju po thoni se edhe vetë institucioni juaj bën aktivitetet ndryshme ndërgjegjësimi, përveç pjesës kontaktit fizik që ju bëni pa tjetër. Po, her pas here. Sa rëndësishme është ndërgjegjësimi publik? A ka ardhur koha që mjaft më ndërgjegjësimi publik për të kalojmë veprime konkrete? Dëgjojmë shumë për ndërgjegjësimin publik, ndoshta vetëm për zonat e mbrojtura. Po, nuk e di, edhe për pedalimin, edhe... Në përgjithësi janë bën shumë aktivitete, është ndërgjegjësim. Realisht, ndërgjegjësimi fillon... A ka një fazë, nuk mund është me ndaj të nërgjërsu të ankon, du të me kalullën fazën e nërve primit, që të shive të dhe kjo pjesa e nërgjërsimit që është. E simbiozës mund shme. Po, e për shamu këtu mund e me të përmenë, në që se shofim një impact në oshat këti nërgjërsimit, është në pjesën e thejthit për shamu. Banorët, po amenojnë shumë madrësh është vidhimin e turizmit, jo si ma për para. Në osha dhe mënyra te gastronomia, ose që e ofrojmë turistave, është shumë ma shumë e menu me ma mirë, se që kam ju afru atyune. Do me thonë edhe ata vetë, edhe kënë nërgjithësim ashtë. Te pjesa rujtjes kemi pak ma shumë probleme, po edhe këtu normalisht shkojnë bashkë, në që ose kene një rujtjet mirë biodiversitetit edhe turizmi atë që ma e mirë ashtë. Kuptuat. Migena, do gishe diçka për këtë pyetje, për nërgjithësimin? Vërtet sa e rëndësishëm është? Është e rëndësishëm ndërgjegjësimi për arsye se në farë mënyrë përpara se të kemi veprimin duhet bëjmë që njerëzit të kuptojnë rëndësinë atyre mjedisit ku ato jetojnë. Për këtë arsye në farë mënyrë është shumë e nevojshme për të bërë një lloj ndërgjegjësimi dhe pse duket shumë herë i përsëritshëm ose kemi mbetur vetëm në fazën e ndërgjegjësimit, po nganjëherë njerëzit kanë të nevojshme për të përpasur veprimin, duhet kemi një herë në farë mënyrë ta kemi të kuptuarin. Dhe për këtë arsye në farë mënyrë është nuk mund të kemi një veprim nëse më para nxënësit, po themi, ose aktorët e tjerë, ose institucionet nuk dinë mirë se çfarë janë zonat e mbrojtura, ku shtrihen ato, çfarë veprimtarisht lejohen, çfarë veprimtarisht nuk lejohen që të zhvillohen. Dhe për këtë arsye synohet një farë mënyrë të veprojmë nërgjegjësimi, jo të jetë ndoshta nërgjegjësimi i të njëjtit, po themi, me të njëjtat sjellje me parada apo me marshime e tjera, por të kemi edhe forma të ndryshme të përdorim aktivitete nga më të ndryshme të cilat synojnë nërgjegjësimin. Kjo ndoshta duhet të pasurohen, po themi, aktivitetet të cilat përfshihen tek nërgjegjësimi, që kanë qëllim nërgjegjësimi. Kur thua çka lejohet e çka jo, po më kujtoj një rast fundit në mediat ndërkombëtare në një plazh të Sardenjës, që turistët kishin tentuar të merrnin rër apo gur apo diçka nga plazhi, kanë marrë një sanksion monetar të konsiderueshëm. A është diçka në fokus apo diçka në horizont që edhe mund të kalojmë në sanksionet ndryshme apo edhe ekzistojnë ndoshta sanksione? Për zonat e mbrojtura. Për momentin mund të flasim vetëm për pjesën e gjuhëtisë, sanksione janë edhe ato sepse deri tek moratoriumi. Megjithatë le të shohim vazhdimsi ndoshta edhe hapësira ligjore do jetë disi më do fokusohet më shumë në këtë pjesë, duke qenë se është një institucion i ngriturisht tazi. Me ligjin e ri që është miratuar për zonat e mbrojtura në majt këtij viti, realisht është, domethënë ligji është i përpiluar më së miri, edhe për sanksionet, edhe për drejtat edhe detyrimet patjetër. Ndërkohë ju keni realizuar një lloj pyetësori sa i takon tre zonave të mbrojtura më të rëndësishme. Na trego diçka më shumë. Po, ky pyetësor është në vazhdim, kena pas edhe vjet njëjtin pyetësor me pallë trendin. Edhe është realizu në të tre zonat e mbrojtura, është realizu në Shqip edhe në Anglisht për pjesën e turistave të huj. Ka konsistu për shumë për pjesën e thejfit një ditë fund javet, një ditë javet me po trendin e turistave. Po ashtu edhe në pjesën e Lumit, Bunave, Lipoj dhe Liçanit, Shkodrës. Rezultati? Apo e ndë si keni ndorë? Jo, nuk mundu me futë për rezultat për deri sa nuk ashtë mjë zyrtarisht sezoni. Edhe nuk du me pas ekskluzivitetin, po, deri në fund të sezonit. Po, do me thonë, që se shojmë trendin këtë për jullë, me për jullë në vjeshme jemi në rritje. Kjo të regonë se ka pasur në ndërgjegjësim më shumë komunitetin e pjesës të fejtit, zonës të fejtit? Ndërgjegjësim edhe ashtë edhe pjesa e publicitetit në osha që ju ka bo edhe zonave të mbrojtura. Media, jo vetëm lokale, komtare, por edhe nërkomtare. Për të rikëthyër projektit,
Subjektet që janë përfshirë, ne i përmendit disi nxënësit apo edhe të rinjt, me gjitha të konkretisht, kush është përfshirë, kush ka qënë pjesë? Bashkëpunimi i parë normal ka qënë me drejtërinë, më thonë, me ADZM-n, administratën e zonave të mbrojtura, kemi pasur një bashkëpunim, më thonë, ato kanë qënë në djeni të gjithë aktiviteteve dhe kemi pasur marrveshjen të cilët është aktuar që në fillim të projektit, pastaj kemi përfshirë shkollat e nëndvjeçare të Shkodrës, por gjithashtu edhe të zonave të Velipojës që është pjesa e rezervatit, dhe liçeni të Shirok Zogaj, janë përfshirë gjithashtu dhe institucionet e tjera, nëpërmjet për shkak gazetës së shtash që është botimi i përmuajshëm i gazetës për zonat e mbrojtura Via, e cila është shpërndar edhe me postë duke arritur domethënë në çarqet e kuksit të Dibrës, në institucionet e tyre, në organizata shoqërie civile, që ato zbatojnë projektet e tyre, zbatojnë aktivitetet e tyre në zonat e tyre. Janë përfshirë, dhe më thanë, një numër, institucionesh dhe aktoresh të cilët bizneset, gjithashtu turistiket, supermarketet të ndryshme të cilët veprojnë dhe mënyrë direkte dhe indirekte me këto zona, dhe më thanë me zonat e mbrojtër që ishte fokus i projektit tonë. Cili ka qenë impakti apo reagimi i parë, sidomos i të rinjve, i nxënësve, përkundrejt këtij lloji ndërgjegjësimi? Të nxënësit, tema tematikat për mjedisin diskutohen edhe nga vetë mësuesit, kujdestar, mësuesit e biologjisë, mësuesit e gjeografisë e tjerë, në farë mënyrë ato janë edhe të përfshihen lehtësisht, nuk janë shumë edhe të reja për to, por gjithmonë duhet të gjejmë metodologjinë tjetër ose të bëjmë që të jetë sa më rrisi për to. Për studentët ka qenë një impakt, domethënë ka pasur një impakt pozitiv tek ato, për arsye se në universitet një farë mënyrë marrin vetëm një lloj profili, ndoshta tek studimet e tyre që mund të jenë fushës ekonomike apo fushës psikologjisë, gjeografisë të tjerë, por ndoshta këto lloj një workshop i cili u realizua me studentët pati një lloj interesi shumë të madh, jo vetëm të fushës së turizmit apo fushës së gjeografisë, por edhe nga fusha e fushat sociale, shkencat e edukimit. Ishte një workshop një javor i cili u bën mbi zonat e mbrojtura tek kalaja e Shkodrës, ku kishte një ndërthurje të tematikave, si të trashëgimisë kulturore, natyrore, si ekspeditave të ndryshme të cilët u bën për zgjat liçenit të Shkodrës, pjesës së Velipojës, Lumit, për të pasur një ndërthurje teorisë, praktikës, dhe ato në të njëjtën kohë punuan projekte të ndryshme në grupe, një farë mënyrë startupe që ato mund të ndërtohen ose mund të krijohen si përmarrje të reja në të ardhmen e tyre në zonat ku ato banojnë, një farë mënyrë, cilët mund të ishin. Kjo në farë mënyrë t'i bëri jo vetëm që të ndërgjithsohen, por edhe të mendojnë edhe për aktivitete dhe për të mendojnë diçka për çfarë mund të ndërtojnë ato në mjedisin e tyre, në të ardhmen e tyre etj. Zonjë Shamartini, duke qënë se ju tashmë e njifni më nga afër zonat e mbrojtura, prej kosh edhe i keni prej kur nga afër, pse duhet të mbrojmë edhe të kemi një kujdes të veçantë për zonat e mbrojtura? Duket si një lloj pyetje klishe apo rutinë, megjithatë duke qënë se është institucion i ri, duke qënë se për ndërgjegjësimi për zonat e mbrojtura po flasim këto kohët e fundit, në të vërtet, a mungon të ndërgjegjësimi edhe pse duhet të mbrojmë konkretisht? Cili është feedbacku, çka përfitojmë ne nga zonat e mbrojtura? Ideja zonë e mbrojtën, më mënohë diçka në Velipoj për shumë, pës një turist të ishte shqiptar, a dini se një zonë të mbrojtën? Po, thonë, kam pojnë policinë këto. Nuk është e mbrojtën në atë aspekt. Do me thonë, ideja është njërëzit realisht a dinë se qarë zonë e mbrojtën, edhe realisht i dinë vlerët e saj se pse një zonë quhet e mbrojtën, edhe pse është ndamen kategoritë në ryshme. Në qovë se kena qëdhimi institucionit tonë qysh në fillim të kohës që është kriju e agjensis, është që realisht me shtri pjesën e zonave të mbrojtura, në gjitha qarqet e Shqipërisë, me parqe jo rajonale, jo natyrore, si janë këta. Po, pse duhet me mbrojt zonat e mbrojtura? Në është ta duhet me mbrojt tonë pjesën tjetër, po zonat e mbrojtura ka një karakteristikë veçante, është e mbrojtën për një shumë lëshmëri florës dhe të faunës, bimve dhe të kafshëve që janë në atë zonë, e bukurive natyrore, për shembull, unë kam shumë dashuri pjesën e thejthit, në që se flasim për thejthin është panoram, për shembull pjesa synit kalter, ose pjesa, i ka bërë shumë publicitet këtë vit edhe lumit shans, që është kanë prej pjesës së liçenit komani. E kanë quajtur në media sociale Tajlanda e Shqipërisë. Po, Tajlanda e Shqipërisë, unë mendoj se është më e bukur. E do, më shumë mendoj. Por ideja është që realisht kur ne i dim vlerët ose unë në që se flasë në aspektin tim, unë jam shumë e lidhën realisht me zonat e mbrojtën. Por jo vetëm këtë aspekt edhe një person që i shef prej largë në oshta, ose shkon vetëm për një vizit 2 ose 3 dit, mundet me shku një zonë të mbrojtën, ose thjesht edhe ditore,
Ash një zonë që t'jep relax, për ata mundesh me gjetë të në lojtë aktiviteteve që një person që dënë natyre mundet me gjetë, në të tre zonat tonë, kështu që mendoj që ashtë tash në gjënat ma transishme. Feedbacku monetar apo financiar është gjithmonë ai në aspektin e turizmit? Që se flasim për të zhvillimin e turizmit, ne synojmë për një zhvillim qëndrushëm të turizmit në zonat e mbrojtura. Çka nuk dëmton as nuk kena një mbi shfrytëzim në ushat të resurseve që janë ato zonat mbrojtura, ose një shfrytëzim me atë mesme në artë, por drejt kësaj po mundona me shku. Me shku. Me që më përmendë florën e faunën, po të bëj një pyetje, nuk di sa mund të jesh ndjeni me gjithatë, në këto tre zonat mbrojtura, ka specifikisht nga flora e fauna endemike? Po, ka specie endemike dhe subendemike në të tre zonat e mbrojtura. Kështu që vëmendja e komunitetit ndoshta duhet të jetë edhe më e madhe, po absolutisht. Po këto zjarret i dëmtuan sa do pak? Deri tani, shoqëri Zotit, nuk kemi shumë dëm ekonomike. Çdo fije zjarri, çdo fije bari që digjet, çdo flok zjarri është absolutisht dëm. Por deri tani, do Zoti, nuk kemi shumë dëm mall ekonomik në ekonomi pejore ku ka pas zjarr. Me që po kalojmë një periudhë zjarresh, sa një zonë një tjetër, po flasim për ndërgjegjësim, po flasim për rëndësinë e këtyre zonave. Në vërtet, konkretisht ndërgjegjësimi për zjarret i është kushtuar me gjëna ndonjë vëmendje më e madhe, duke qenë se nuk e di pse po kalojmë një sezon zjarresh më shumë se turistik. A ne kur kemi bërë këto takimet informuese e tjerë me aktorë të ndryshëm, bëhet gjithmonë ajo përshkrimi çfarë lejohet dhe çfarë nuk lejohet në një zonë të mbrojtur. Në çfarë nuk lejohet është edhe thjesht bësh edhe një piknik atë të ndizësh zjarrin, nuk lejohet sepse përbën rrezik edhe për post pjesën e verës. Kjo pra hyn ato ndalimet në çfarë nuk lejohet me të mallvest. Por nganjëherë nuk e di, njerëzit janë e kanë informacionin, por ende nuk e kanë kuptuar ndoshta pasojën e veprimit të ndezurit të zjarrit në një zonë të pjesës pyjore apo në zonat e mbrojtura, dhe pasoja është, si më thonë, nuk është afat shkurtër, por është një afat gjatë që ndoshta rikuperimi i kësaj flore, faunë e djegur është i vështirë. Hanke për këtë pjesë? Për ndërgjegjësimin për zjarret edhe rikuperimi i tyre? Faktikisht mu nuk më pëlqen me i qujt, por më duken shumë me një shkurt, ata që mendojnë që me hap një tokë ose një diçka me vu një zjarr. Edhe kjo është e pjesa ndërgjegjësimit, nuk e di se çfarë domi ti do shkaktu. Nëse me hap një sipërfaqe tokë, ose ka edhe persona për shembull këto banorë që jetojnë aty, del edhe zjarri jashtë kontrollit, nëse merr me nezat e motorinat e veta aty që si ka marr bashkia për shembull, edhe i del jashtë kontrollit. Por është shumë e rëndësishme. Ne faktikisht qysh në fillim të sezonit ishim situatë emergjence, ishim në qarqe që rrezikoshim me kenë, do me thonë, situatë tillë që jena sot. Po dhe ka 15 gusht e okej, ishim mirë. Ta shohim vazhdimin. Le ta shohim. Nuk e di nëse të kishe diçka tjetër për shtuar për punën që aktualisht po bëni edhe çka pritet keni në vazhdim në fokus. Për aktualisht kemi, unë kam thirrje stop kunër jo zjarreve, por apo unë sëllë shumë kujdes, absolutisht shumë kujdes. Në është edhe nuk janë zjarëve një qëllimshme, po edhe si kur një kuj shkreps, ose një cigare mundet me djek, duhet me posë maksimal kujdesin. Për pjesën tjetër, unë i bajftes kush nuk o kalu pushime, ose kush është ngipër pushime në plazh, absolutisht me vizitu zonat e mbrojtura. Zonat e mbrojtura. Me gjitha të përmende zjarëve një qëllimshme, por me kodin ton penal, edhe neglijenca, edhe vetbesimi të pruar, pa kujdesia, gjitha janë penale, kështu që gjitha dënohen. Të kemë parasysh edhe këtë pjesë, banorët. Migena ti qka të fundit, nuk e di nëse këti qka pushtuar për projektin. Bashko mesajit të Ages, por një dhe në kohë thema promovim sa më shumë të zonave të mbrojtura, kalim sa më shumë të kohë se lirë pra në zonave të mbrojtura, dhe për projektin më thonë është tanimi në fazën e përmbydhjes dhe realizimit të aktiviteteve të fundit. Uroj që të ketë një vazhdimësi, një mjënë të një projekti tjetër, të cilët gjithmonë të ketë fokus rritjen e biodiversitetit, natyres, zonave të mbrojtura, jo vetëm Shkodrës, për gjithë qarqeve të Veriut. Për pjesën e promovimit edhe Star Plus është gjithmonë i gatshëm. Faleminderit. Faleminderit që ishi në studion tonë dhe ju uroj shumë suksese në punën tuaj. Faleminderit ju. Shikues Star Plus, kemi qenë këtu në një intervistë të këndshme me dy zonjusha në studion tonë, me Migena Selçetaj, projekt menaxhere të projektit të Ekonordi, financuar nga Bashkimi Evropian dhe i zbatuar nga ALCDF, po njëkohësisht me specialistën administratës së zonave të mbrojtura, Age Martini. Faleminderit që na ndoqët edhe vazhdoni të qëndroni me ne.